lirëve në speciale. Jam krenar që kam qenë pjestar i ushtrisë lirëmtare të Kosovës, vlerës me sublime të kombit shqiptar. Këto ishin fjalët e fundit të presidentit Hashim Thaçi pak paranisjes për në Hagë. Me njoftimin për dorheqje, ai foli me krenarin e një ushtari. Njësoj u shpreh edhe kryetari Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli. Epoka e ushtrisë lirëmtare të Kosovës është pjesa më krenare e jetës sime. Kok lartë si dy bashk luftetarët për përbalje me drejtsin në Hagë, njoftoj edhe shefi grupit parlamentar televizijës vetëvendosje, Recep Selimi. Unë po shkoj me kokën lartë dhe kur do që kthehem, do kthehem po ashtu me kokën lartë, sepse isha, jam dhe do të jem ushtar i ushtrisë qlirimtare të Kosovës, për cilën jam i gatshëm të japë gjithë shka nga vetja, njoftoj Selimi një natë para se të nisej për në Hagë. Tërshme e domosdoshme. Bashkë në këtë betejë me ta do të ishte edhe ish-krye parlamentari Jakub Krasniqi, që në kohën e luftës ishte ZDH-nës i UÇK-s. 5 nëntori i vitit 2020 do të aktivizonte trupat e Uleksit dhe policinë e Kosovës. Pas disa orës qëndrimi në zyrat e Uleksit, Thaçi, Veseli e Selimi morën rrugën drejt aeroportit të Prishtinës, derisa një ditë më parë në Hagë vetëse kishte arritur Krasniqi. Pas 4 ditësh me 9 nëntor, Thaçi e Krasniqi dolën për herë të parë para dhomave të specializuara, ku deklaruan të pafajshëm. Rrit e kësaj, akuza është krejte pa qëndrushme, deklaruemi pafajshëm për gjitha pikat e akuzës si të pa qëndrushme. Jam këtu pa të drejtë, unë duhet jam në vendin tim, në familjen time. Të martën më 10 nëntor ishte radha e Veselit për të dhënë qëndrimin e tij. I dëgjova dhe i kam lexuar të gjitha pikat e akt akuzës. Më lejoni të deklarohem me bindje të plot se jam tërsisht i pafajshëm me të gjitha pikat e akt akuzës. Më 11 nëntor i pafajshëm u deklarua edhe Recep Selimi. Lufta e popullit tim ishte drejtë, çlirimtare, me qëllime të drejta e fisnike. Bëm një luftë të pastër dhe të drejtë dhe se kjo luftë do të jetë e tillë edhe pas këtij procesi. Nga atëherë të akuzuarit dolën disa herë para trupit gjykues. Ndonë se ishte paraparë që gjykimi të fillonte më 1 mars me pajtim të të gjitha palëve, një gjë e tillë u shty deri më 3 prill. E pas 2 vjetë qëndrimi në paraburgim, gjykimi ndaj 4 të akuzuarve nisë të hënën. Proces për cilin është përmendur se do të duen shumë vite për të përfunduar. Deklaratat hyrëse janë planifikuar të paraqiten nga 3 deri më 5 prill dhe paraqitja e provave fillon më 11 prill 2023. Akt akuza e parë kundër 4 të akuzuarve u konfirmua më 26 tetor 2020 dhe u bë publike më 5 nëntor të po ati viti. Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Recep Selimi dhe Jakub Krasniqi akuzohen se kanë kryer krime prej marsit 1998 deri në shtator 1999 në disa vendodhje në Kosovë, si edhe në Kukës dhe Cahan në Shqipërinë veriore.